Na mas pari, si dosta që jena, Simoni dhe Adnani janë shok për para se mu bo une me Adnanin shok. Simoni nisna para prave. Po, do me thonë, raporti jam edhe i Adnanit fillimisht është shumë familjar. Na këna pas mu martu me Simoni, po tani. Po, tani ra shone, edhe po. Edhe. Edhe Simoni, Gjakovar. Po, dhe, apo dhe. Po, apo dhe. Ishin shku edhe ky Lapjani, i kishin bashku. Po, Lapjani edhe shkon tani. Po, e që kërkaje, që Lapjani edhe. Po, jena energji e njëjtë. Unë shpesh herë bëj pak hajgare, e lidhi me astrologji, jemi të dytë shajat zjarrit. Unë jam Leo, ndërsa kjo është Dash. Edhe e kemi shumë trunin e njëjtë. Funksionojmë njëjtë, s'kem komplekse, i dojmë krejt, ju nimojmë krejtve. Nuk, çka mas tepërmi e du bashkëpunimin me Adnanin, nuk bën presion Adnani. E gjë që në punën tonë veç psiqikën dush me pas të rehabilitume. Qoftë edhe mi thonë Adnanit pe anuloj xhirimin se veç është sot në zet, Adnani nuk i vnohet edhe e kthen krejt ekipën. Se veç më thotë në telefon: "Bir, nuk jem të shku me bo rezonancë, të xhiru për qef jena, nuk e kem për zor", a je të kuptu? Edhe karakteri shumë i ngjajshëm. Shumë i ngjajshëm. Adnana, je kaq fleksibil me krejt kolegët e koleget apo veç me Flutrën që e ki pak ma shoqe, edhe njiheni familjarisht? Me Flutrën ndoshta bëj dallime pak që të kallzova, e njeh për mimika në intonacion, do më thonë e di që po don me marrë pushim, për shembull, apo kupton. Po me gjithë, unë nuk du me punu nervoz edhe nuk du me punu me stres edhe me, unë edhe me kamermana, do më thonë, kur tu me pi kafe me kamermana, Je i vetë, a i një tripa? Nëse një kamerman nuk e se s'du unë me konë të xhiru qëtu edhe kamermani me më këshyrë më rrallë të se unë ndikona shumë pi mimikave. Edhe për energjive, në. Për energjive, unë du mi pas kamermonat shumë full energji të mirë, aktor që i kam në mrena, dhe më thonë menoj që qajo ka sukses, për ndryshe na humor bojmi. Tash është shumë e rëndë një kamerman me të këshyra, apo edhe është shumë e rëndë. Kështu që kam qef gjithë ekipin me mbledh. Unë nuk hi në xhirim kur pa e lon takimin për kafe, edhe në kafe ja vdi hallet krejt qysh janë. Nëse nuk janë mirë, e pim kafen edhe ecim te shtëpia. Nëse je mirë, hina në xhirim edhe në rregull. Po, As ka edhe njerëz tillë që krijojnë rreth edhe botë ideale, gati gati. Edhe se ndoshta nuk ban, nuk ban. Qaj çelësi i suksesit që ndodh mes meje edhe këtina është për faktin që unë gjithmonë edhe publikisht e kom thonë, unë e luj humorin, se jam aktore, po nuk jam humoriste. Edhe kur ti je me një ekip edhe punon për të mirën e produktit, jo me inate personale se Adnani bën komedi ma mirë se une, po i thu Adnanit ngam: "Adnan, ti je pika. Une veç penallat shutoj." Është dikush për me qitë top, dikush për me dhonë gol, Une kuptohet. Jam këtu me ta lujt që ato që ka ty duhet për të mirën e projektit. Shumë mirë, kur se cili i kupton pozicionet e veta. Pozicionet edhe s'ka xhelozi me Të mbesim edhe pak në këtë kuadrin e aktrimit, çka po ndodh me Simon Tanushin? Po e shoh shumë më pak në jetën artistike, në projekte. Është pak i tërhekun ka ko prej intervistave dhe jashtë profesionit e i angazhum shumë profesionalisht. Ekstremisht shumë, xhiron çdo ditë. Do me thonë, unë e Simoni jemi ai çifti që kohët e fundit, po të betona në Zot, veç jesëm të thonë prej save dhe në sa shkaku i qikës.